Drejtoria e Shëndetësisë e Mirëqenje Sociale ka hapur thirrje publike për të mbështetur financiarisht organizatat jo qeveritare që në fokus grup kanë personat me nevoja të veçanta. Për këtë thirrje publike kanë aplikuar 7 organizata, buxheti që u nda për këtë çështje ka shumën e 25.000 eurove, ndërsa minimumi subvencioneve është 500 euro. Bashkëpunim me Gizin Gjerman për 3 organizata ferizajse, neve kemi plesu kërkesat dhe nevojat e tyre që kanë bërë në kuadër të dëshëmësës. Ndërsa tani veç me si vjetë kemi bërë thirrjen për këto OJQ në një vlerë për 25.000 euro, deri tani kanë konkurruar 7 OJQ ferizajse dhe minimumi i subvencionit është 500 euro. Komisioni është formuar nga ana komunës dhe do të bëjë përzgjedhjen e kërkesave të tyre. Në Ferizaj, sipas drejtorit, ka shumë organizata që avokojnë për të drejtat e personave me nevoja të veçanta, prandaj edhe vazhdueshëm përkrahen ato. Organizatat ferizajse kontribuojnë bukur shumë në nevojat dhe kërkesat e tyre personave. Mirë po, ne kemi kontribuar në atë sektor për ndihmë ndaj tyre, ndërsa si vetë kemi bërë shpallje publike. Disa për tyre kanë aktivitet më të bëjshë më të madhë. Neve si komunë tashme me organizatën Hendikos bashkëpunim kemi vënë edhe kur themelin e asaj ndërtese ku do të vendoset Hendikosi, jemi në bashkëbisedim dhe në bashkëkoordinim që në atë objekt vendosen edhe ndonjë organizatë tjetër që ka të bëjë me këtë lëmi. Tashmë i mbetet Komisionit Komunal për të shqyrtuar aplikimet e më pas edhe ndarja e përfitimeve.